Shkolli i Lartë i Shtetit, Fondacioni për Menaxhim të Butrintit. Objekt: shfuqizimi i ligjit nr. 510/2022 për miratimin e marrëveshjes për administrimin e nën zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit, ndërmjet Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhim të Butrintit, si të papajtueshëm me kushtetutën, me Konventin e Parisit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore botërore, e ratifikuar nga Shqipëria në datë 10/7/89 dhe me kartën e Evropianit të autonomisë vendore. Rezullimin e menjëhershëm të zbatimit të ligjit nr. 510/2022 për miratimin e marrëveshjes për administrimin në zonave trashëgimisë kulturore dhe peizazhe kulturore, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit, ndërmjet Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit, derisa shqyrtohet çështja dhe vendimi përfundimtar i gjykatës kushtetuese të hyjë në fuqi. Mirë. Verifikojmë prezencën e përfaqësuesve të palëve në proces, kërkuesi përfaqësuar nga? Po, Ina Shupa, deputete. Franci Nuri, avokat. Birgjita Agrona Libali, avokat. Presidenti nuk është. Subjekti interesuar, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga? Mimoza Arbi, natyrisht. Faleminderit. Këshilli i Ministrave, përfaqësuar nga? Zoti Gerald Dionusaj, zonja Entela Çipa, zonja Sonila Kora dhe Irma Qosi, avokatë shtetë. Faleminderit. Subjekti interesuar, avokati popullit. Profesor nga Alketi Upi dhe zoti Eni Aqe me Hali. Faleminderit. Subjekti interesuar, kontrolli i lartë i shtetit, profesor nga? Koço Sokoli dhe Qerëm Cibaku. Fondacioni për menaxhim në Butrinti, profesor nga? Profesor nga? Mirë. Faleminderit. Atëherë, po bëjmë një rezume se çka ka ndodhur nga seanca e fundit. Në seancën plenare të datës 4/10/2023, gjykata vendosi të lërafat palëve deri në datën 6/10/2023 për paraqitjen e gjitha pyetjeve me shkrim për palët në proces dhe kërkesave për marrje apo administrim provash dhe deri në datën 16/10/2023 për paraqitjen e përgjigjeve me shkrim në lidhje me pyetjet e bëra gjatë seancës, si dhe aktet e kërkuara gjatë seancës plenare. Në datën 16/10/2023, kërkuesit dhe subjektet e interesuara, Këshilli i Ministrave, Kuvendi i Shqipërisë, Kontrolli i Lartë i Shtetit dhe Fondacioni për Menaxhimin e Butrintit, kanë paraqitur përgjigjet e pyetjeve dhe materialet të cilat u janë komunikuar të gjitha palëve nga gjykata me shkresën e datës 17/10/2023. Me shkresën e datës 27/10/2023, kërkuesi është drejtuar gjykatës me kërkesë për vënien në dispozicion nga subjekti interesuar të shkresës numër 18/27, protokoll datë 19/4/2023, të Këshillit të Ministrave drejtuar Ministrisë së Kulturës. Gjykata me vendimin e ndërmjetëm të datës 30/10/2023 ka vendosur pranimin e kësaj kërkese, duke kërkuar subjektit interesuar Këshillit të Ministrave të paraqesë të gjithë praktikën që lidhet me shkresën 18/27 protokoll datë 19/4/2023 brenda datës 2/10/2023 ora 16, i cili ju është komunikuar gjitha palëve me email në datën 30/10/2023. Këshilli i Ministrave me shkresën e datës 1/11/2023 ka paraqitur dokumentacionin e kërkuar nga gjykata me vendimin e ndërmjetëm të datës 30/10/2023, të cilat u janë komunikuar gjitha palëve me shkresën e datës 1/11/2023. Gjykata në datën 31/10/2023 mori në diskutim kërkesën e paraqitur nga kërkuesit në seancën publike të datës 4/10/2023 për marrje nga gjykata kushtetuese të mendimit Amicus Curiae nga Komiteti Juridik i UNESCO-s. Me vendimin e ndërmjetëm të pasaj date, gjykata ka vendosur rrëzimin e kërkesës, vendimi i cili u është komunikuar gjitha palëve nga gjykata me emailin e datës 2/11/2023 pas informacionit të marrë nga sekretariati i UNESCO, si cili bëri të ditur se nuk lëshonin, nuk jepnin Amicus Curiae. Mirë, kalojmë atëherë proceduralisht në fazën e administrimit të provave, do japim fjalën të gjithëve. Jemi në kushtet e administrimit të provave. Po, po e nderuar. Përkusi. Zonja kryetare, ne kemi një kërkesë të cilën duam ta paraqesim dhe depozitojmë në sekretari, do të thonë në seancë. Mund ta lexoni kërkesën? Çfarë është kërkesa? Mundem të bëj fjalë për kërkesën. Aty në vendi. Po, po e nderuar. Bëhet fjalë për kërkesën për përjashtim gjyqtari. Po. Mund ta depozitoj një kopje? Mund ta lexoni së pari, pastaj vendosim. Patjetër, patjetër. Faleminderit.
Atëherë, të nderuar antar trupi gjykues, në vijim të procedurës për shqyrtimin e çështjes, për cilën e jemi investuar tashmë për shfuqizimin e ligjit numër 50/2022, 1/5 deputetëve të Fundit Shqipërisë, të cilën ne përfaqësojmë në cilësinë e paluskrupuese, nëpërmjet personave të autorizuar, pra shkresa është nënshkruar nga unë, Francinori, nga zonja Ina Zhupa, se deputetëve dhe nga avokati zotja Brona Dibali. Dëshirojmë të parashtrojmë kërkesën tonë për parashtrimin e 3 gjyqtarëve të trupës gjykuese të gjykatës kushtetuese, si më poshtë dhja. Kërkesa jonë ka të bëjë me parashtrimin e zonjës kryetare, zonjës Folta Zaçe, si dhe gjyqtarët Sander Beci dhe Genti Ibrahim. Në bazë të parashikimeve të nenit 36/C, 36/C, mbështetur në nenin 37.1 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Ne ushtrojmë këtë drejt për përjashtimin e gjyqtarit, shkaku për paraqitjen e kësaj kërkese lidhet me vendimin e ndërmjetëm që mandatën 30/10/23 të gjykatës kushtetuese pas kërkesës tonë për vendin në dispozicion të provave nga pala Këshilli i Ministrave. Në këtë vendimare gjykatës, tre gjyqtarët e lartë përmendur kanë shprehur mendim kundër detyrimit për t'i komunikuar palëve dhe vetë gjykatës kushtetuese të një komunikimi me subjekteve të interesuar. Nga ky komunikim, ne kërkuesit vlerësonin se mund të gjendeshin indicie dhe prova të tjera të shkeljeve ligjore, procedurale, për ndikim të palejueshëm në procesin kushtetues. Refuzimi për një kërkes të thjesht dhe të arsyeshme e shprehur me vot nga gjyqtarët, për ne kërkuesit dëshmojnë se këta gjyqtarë mund ta kenë paraqitur çështën tashmë, duke mos dhënë garancitë nevojshme për një proces të rregullt ligjor. Refuzimi i kërkesës tonë dëshmon edhe për mungesë transparence dhe mungesë paanshmërie objektive në vendimarrjen e këtyre gjyqtarëve, sepse kur bëhet fjalë për një vendim të ndërmjetëm që ka për qëllim transparencën lidhur me ndikimin e mundshëm në procesin kushtetues, ne vlerësojmë se pranimi i kërkesës tonë duhet të ishte miratuar me unanimitet. Lidhur me gjyqtarin zoti Genti Ibrahim, ekziston edhe një shkak tjetër shtesë që përforcon kërkesën tonë për përjashtim. Së fundmi kemi rënë në dijeni të një materiali fotografik, i cili dëshmon se gjyqtari zot kushtetues zoti Genti Ibrahim ka patur të bëjë më herët me ADF-n dhe me dy bashkëdretorë të ekzekutiv, zotrinë Martin Mata dhe Aleksandër Sarapuli, që të dy antar bordi në Fondacionin për Menaxhimin e Butrintit, FMB. Më datë 4/2/2021, do më thonë pak më shumë se 2 vjetë më parë, gjyqtari Genti Ibrahimi në cilësinë e tij si kreu Këshillit Lartë Prokurorisë, KLP, nënshkroi një memorandum mirëkuptimi me zotrinë Martin Mata dhe Aleksandër Sarapuli. Sipas faqes zyrtare të KLP-s, memorandumi i bashkëpunimit citoj: parashikon angazhimin e palëve për një marrëdhënie bashkërenduese e bashkëpunuese për zbatimin e programit Lidl Albania, që nga përzgjedhja, trajnimi e deri tek përvoja një vjeçare në pozicionin e këshilltarit të pjesëmarrësve të sugjeruar nga programi, mbyllet citimi. Për më tepër, citojmë sërish, zoti Ibrahimi shprehu konsideratën e tij të lartë për këtë bashkëpunim, duke cilësuar këtë memorandum si thelbësor për zhvillimin afatgjatë dhe të qëndrueshëm të vendit përmes profesionistëve me njohuri të thella mbi mirëqeverisjen e administratën, njohuri të përfituara edhe nga përvoja direkte në nivele drejtuese të institucioneve qeverisë të vendit. Mbyllet citimi. Linku është i shprehur në është i vendosur në shkresën tonë, i këtij materiali dhe nga ku dalin citimet, është faqja zyrtare e KLP-s. Natyrisht, ai memorandum është jashtë objektit të gjykimit tonë kushtetues, mirëpo përbën lidhje të tjera me pjesëmarrësit në gjykim, në vlerësimin tonë, të cilat vënë në dyshim paanshmërinë e gjyqtarit. I referohemi ligjit për funksionimin dhe organizimin e gjykatës kushtetuese. Neni 36.1/C. Duhet vënë në dukje se zoti Ibrahimi këtë memorandum nuk e kishte në detyrimet apo kompetencat e tij funksionale dhe nuk kishte detyrim që ta kryente pavarësisht dëshirës apo njohjes për shkak të funksionit. Lidhe me këtë, ju sjellim në vëmendje se programi Lead Albania bazohet në programin Leadership Development, i parashikuar në pikën 2A të marrëveshjes së grantit AF-ADF të vitit 2009, të ofruar në dosjen e dokumentave nga subjekti interesuar Këshilli i Ministrave. Ju lutem shihni faqen 3/11. Sipas kësaj pike, ADF-ja, po citoj, do të mbështesë udhëheqës në sektorin publik dhe privat. Dhe më konkretisht, vazhdon citimi, do të krijoj një program për politikbërësit dhe nëpunësit qeveritarë si version shqiptar i programit të bursave të shtëpisë së të bare. Mbyllet citimi. Neni 148.2 dhe 149.1 e kushtetutës parashikojnë, sankcionojnë, mësak pavarësin e organit të prokurorisë dhe funksionit apo rolit prokurorit. Neni 141.1 madje ngre këtë nivel në nivelin e detyrimit KLP-s si garante
e këtij funksioni apo roli. Memorandumi i bashkëpunimit i nënshkruar nga zoti Gent Ibrahimi dhe zotërinj Martin Mata dhe Aleksandër Sarapuli qartazi bie ndesh me dispozitat kushtetuese të sipërcituara për pavarësinë e prokurorisë dhe funksionit të prokurorit, pasi kriteret e atij memorandumi mirëkuptimi përfshin vetëm rrethin specifik në thonjza citoj të udhëheqësve në sektorin publik dhe politik bërësit dhe nënpunësit qeveritar, mbyllet citimi. Sipas teti 148 të kushtetutës, prokuroria është organ i pavarur që përfaqëson akuzën në emër të shtetit dhe është organizuar dhe funksionon pra sistemi gjyqësor. Bazuar në nenin 148.q, prokurorët kanë statusin magistrati dhe kësaj nuk janë politik bërës apo nënpunës qeveritar, siç parashikon pika 2 e marrëveshjes Grantit. Rrjedhimisht, për shkak të ceneve të dukshme, memorandumi i mirëkuptimit është akt juridik që në vlerësimin tonë në thelb tejkalon mandatin e ADF-s sipas të drejtës amerikane, mirëpo në kuadrin e ndërtesës shqiptare shkel kushtetutë në Shqipëri. Ky fakt ne na shërben për të kuptuar që lidhjet mes zyrtarit Gent Ibrahimi janë aq të forta me ADF-n sa mund të jenë tejkaluar edhe mund të jetë tejkaluar dhe ligji shqiptar me një qasje që le të themi ekstraligjore për të shtrënguar grushtet dhe hedhur firmat mes dy zotrinjve të ADF-s. Në shkrimi me memorandumit të mirëkuptimit është pasqyruar me nota entuziaste në faqen e ADF-s, ku firmëtarët paraqiten në foto me grushta drejtuar ekranit. Bazuar në nenin 13.3 rregullore zyrtarës kushtetuese, ne si pal kërkuese kemi të drejtë të paraqesim kërkesë për parashtrimin e zyrtarit Gent Ibrahimi në çdo fazë të shqyrtimit të çështës. Gjithashtu, arsye shtesë kemi edhe lidhur me zonjën kryetare, zonjën Zaçaj, ku është formuar bindja jonë e palëkundur se ka shkaqe që vendosin në dyshim pranëshmërinë e saj në këtë proces. Kjo bindje kërkuesve u është përforcuar dhe me sa duket është evidente së fundmi, nëse do të rishohim dhe njëherë të plotë seancën e datës 4 tetor 2023. Në atë seancë, sjellja e kryetarit të gjykatës është vërejtur nga ne, në vlerësimin tonë, në disa raste ka patur veprime dhe ndërhyrje jo korrekte. Shpreha e një gjyqtari dhe shfaqja e pranshmërisë së tij në proces duhet të garantohet jo vetëm përmes përmbajtjes së fjalëve, kjo është një detyrim, por edhe të diksionit dhe mënyrës së komunikimit me palët. Kjo sjellje duhet të ruajë një trajshmëri, objektivitet dhe qetësi gjykatës, qoftë kjo dhe sa i takon tonalitetit apo volumit të zërit, shprehjeve të fytyrës dhe artikulacioneve trupore. Gjykata jo vetëm duhet të jetë e pranshme dhe të gjykojë me prova e fakte, por ajo duhet dhe ta reflektojë këtë detyrim në dukje. Qoftë sa i takon solemnitetin gjykim, ashtu dhe respektit ndaj palëve në proces. Vetëm kështu gjyqtari në vlerësimin tonë mund të përçojë besim tek pala apo palët dhe tek publiku i gjatë. Ne si palë kërkuese kemi vërejtur këtë shqetësim se zonja kryetare, Sonja Holtazaçe, me veprimet dhe fjalë të saj ka shfaqur shenja të dukshme një anshmërie. Këto shqetësime që ne kemi si palë kërkuese kemi konstatuar, ju si trup gjyqësore që do të shqyrtoni këtë kërkesë për përjashtim mund t'i vini re, nëse do të qyrni me vëmendje materialin dhe do të riktheheni pamjeve filmike të seancës datës 4 tetor 2023 dhe proces verbali të zbardhur, aty do të dalloni qartë se këto sjellje dhe veprime na bëjnë të besojmë se janë shfaqur shenja të forta që vendosin në diskutim pranëshmërinë e saj, edhe pse i konstatuam gjatë kësaj seance, ne si palë kemi shfaqur durim dhe nuk kemi shprehur aty para ty në lidhje me ato, pasi kurseci nuk do dëshironi të nxitonin për të shprehur diçka që mund të ndikojë nga vlerësimi ynë subjektiv i momentit. Por, pasi kemi studiuar e vlerësuar me bindje tashmë dhe për te emocioneve që përçon debati gjyqësor, arrim me shumë bindje, jemi më tepër drejt bindjes se sjelljet e kryetarit të gjykatës tregojnë qartë shenja që vendosin në dyshim pranëshmërinë e saj. Siç e shurtuam dhe në konsult me avokat dhe profesionistë të drejtës, kryetari i gjykatës zonja Zaçaj merr rolin e avokatit të mbrojtës të subjektit të interesuar qëllimi ministrave gjatë debatit gjyqësor. Kryetaria ndërhyn në procesin e debatit gjyqësor ku i drejtohen pyetje subjektit të interesuar këshillit ministrave nga kërkuesi, duke sugjeruar apo orientuar përfaqësuesit të këshillit ministrave që do mos i përgjigjet e duke sugjeruar që këto përgjigje mund t'i kthejë me shkrim. Gjithashtu, duke sugjeruar kërkuesit të limitohet me pyetje dhe mundësisht ta nisë me shkrim, po ashtu duke ndërhyrë her pas here me të fjalshin, citoj, kanë të drejtë të mos përgjigjen. Kjo është përgjigja e tyre. Pse sa herë ishin pyetje që nxirrni zbuluar, sa herë që ishin pra pyetje që nxirrni zbuluar shkelet kushtetuese të ligjit 50/2022 objekt shqyrtimi. Kjo mënyrë ndërhyrje na çon drejt bindjes se kryetaria po i jepte mundësi palës së interesuar qëllimi ministrave që të ruante të pacënuar pozitën e tij kushtetuese, pasi përgjatë pyetjeve tona pohime
për para trupës gjykuese, marrin vlerën e provës dhe në të kushte për mos të rëshitur në pohime gjysore të pamatura, sugjerime për sjell përgjigjet me shkrim, bashkë me mundësinë që jepej këshillit ministrave. Ne gjykojmë se kryetari ka shfaqur një anshmërinë e saj në vlerësimin ton pro palës të interesuar. Ne si subjekt jemi të qartë se secili gjyqtar mund të formojë bindjen e brendshme të tijen për gjatë debatit gjyqësor, por kurse si kjo bindje e brendshme gjyqtarit nuk duhet dhe nuk mundet të shfaqet përpara palëve, duke krijuar favorizim apo mbrojtje procedurale për njërin apo tjetrin palë. Kryetaria e gjykatës her pas here merrte rolin intimidues ndaj kërkuesit, duke i vënë dukje deputetes që nuk ishte juriste në profesion, ndërkohë që është ligjvënëse dhe zotëron të gjitha mbështetjen e avokatëve dhe njohën e thellë të çështjes. Zonja Zaçaj përdor gjatë gjykimit kushtetues të fjalëshit, citoj, Fondacioni për mbrojtjen e butrimit. Ndërkohë që fondacioni quhet, nuk quhet kështu, por quhet Fondacioni për menaxhimin e butrimit. Për ne nuk është një padije, sepse besojmë se kryetari një shumë mirë palët në proces, as nuk është lapsus, sepse përsëritet dhe në vendimet e ndërmjetme për disa herë në proces. Për ne është një përdorim me konotacion pozitiv për qëllimet e fondacionit, që s'kam të bëjmë fare me mbrojtjen e butrindit në vlerësimin tonë, për përfundrazi e kam coftuar dhe duan ta dëmtojnë. Ne respektojmë autoritetin e gjykatës kushtetuese për shqyrtimin e çështjes në fjalë dhe as nuk të vendosim në dyshim publikisht, aq më pak në seancë gjyqësore, aftësitë profesionale e gjykatës apo antarëve të veçantë të saj, por nuk mund të lejojmë standarde të tilla intimiduese prej trupës gjyqësore, siç është përpjekur në seancën e zonjës e datës 8 tetor 2023 zonja Zaçaj. Të gjitha këto konstatime, të kombinuara me përmbajtjen e votës shprehur kundër prej gjyqtarëve të sipërcituar në vendimin e ndërmjetëm, të marrë nga shumica trupës gjyqësore nga 30 tetor 2023 për marrjen e provës në proces, pra të shkresës në Këshillin e Ministrave, na krijojnë bindjen e palëkundur se këto gjyqtarë nuk mund të shqyrtojnë këtë çështje në mënyrë të pamundshme, pasi të gjitha këto fakte janë të asaj natyre që tregojnë qartë se kjo pamundshmëri është bërë fort në dyshim. Gjykata kushtetuese, sa i takon pamundshmërisë objektive, është shprehur në vendimet e saj se testi objektiv kërkon që të përcaktohet nëse pavarësisht sjelljes personale gjyqtarit ka fakte të vërtetueshme të cilat mund të ngrenë dyshime lidhur me pamundshmërinë e tij. Në këtë drejtim, edhe dukja duhet të ketë një farë rëndësie. Në rastet e ngjashme, gjykata kushtetuese është shprehur se, citoj, ajo që është e rëndësishme është besimi që publiku duhet të ketë te gjykatat në një shoqëri demokratike. Për sa i takon parimit, gjykatë e pamshme, gjykata europiane e drejtave të njerëzit, gjëdhënia në çështjen Langborger kundër Suedis argumenton se në lidhje me çështjen e pamshmërisë duhet të bëhet një dallim mes një testi subjektiv që ka të bëjë me bindjen e një gjykatës të caktuar me një çështje të caktuar dhe një testi objektiv që shërben për të siguruar nëse një gjykatës ofron garancitë mjaftueshme për të përjashtuar çdo dyshim të ligjshëm në këtë drejtim. Ndërsa në çështjen Hochschild kundër Danimarkës është akoma më e qartë, vërehet nga gjykata europiane e drejtave të njerëzit se çdo gjykatës për të cilin ekziston një arsye e ligjshme për të dyshuar mungesë të pamshmërisë duhet të dalë nga trupi gjykues. Gjykata kushtetuese, sa i takon pamshmërisë objektive, është shprehur në vendimin e saj se testi objektiv kërkon që të përcaktohet nëse pavarësisht sjelljes personale gjyqtarit ka fakte të vërtetueshme të cilat mund të ngrenë dyshime lidhur me pamshmërinë e tij apo të saj. Në këtë drejtim, edhe dukja e theksojmë mund të ketë rëndësi të madhe. Ajo çka është e rëndësishme gjatë këtij testi, nëse shqetësimi i personit në gjykimin i cili ngre pretendime për njashmëri, mund të konsiderohet apo jo se sa është objektivisht i justifikueshëm. Në rastin konkret, ne kërkuesit vlerësojmë se dyshimi ynë për mungesë pamshmërie të këtyre tre gjyqtarëve është objektivisht i justifikueshëm për të gjitha arsyet e renditura më sipër. Në përfundim, duke qenë se kërkesa jonë për përjashtim e tre gjyqtarëve nga 9 të gjykatës kushtetuese nuk zënon as kuorumin për mbledhjen e gjyqtarëve në seancë, vlerësojmë se kjo kërkesë duhet pranuar. Po e depozitojmë dhe në shkrim, së bashku me... Dërzoni tek sekretarja. Mirë, faleminderit. Subjektet e tjera në lidhje me kërkesën, Kuvendi i Shqipërisë. Po e nderuar zonja kryetare, ne dëgjuam dhe unë sot që nuk e kemi pasur më përpara kërkesën e palës kërkuese në lidhje me përjashtimin e tre gjyqtarëve, duke përfshirë kryetarët dhe dy gjyqtarët, Sandor Becin dhe Kent Ibrahimin, por nga sa dëgjuam në referimet që ata bën,
në lidhje me argumentat që paraqitën për të për pretendimet e tyre që to tre gjyqtarë, kryetaria dhe dy gjyqtarë nuk garantojnë pranshmërinë dhe objektivitetin në këtë gjykim, konstatoj se nuk qëndrojnë dhe janë në dhe nuk përputhen me parashikimet që ka ligji për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese në vendin 36 të saj, ku parashikon rastet kur një gjyqtar mund të japi dorëheqje nga çështja apo mund të kërkohet pezullimi i largimit të tij. Rastet janë kur ai ka marrë pjesë në aktin që është objekt shqyrtimi, që nuk kemi një rast të tillë, kur ka bërë deklarata publike dhe qëndrimi i ndaj çështjes, as në argumentat që munduan të paraqesin për tretusën e seancës, që është kryetaria e gjykatës kushtetuese, nuk janë argumenta të tilla, janë aludime dhe sugjerime që ata paragjykojnë, por nuk paraqiten asnjë duk argument në konform kërkesave që kërkon ligji për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese për të qenë në kushte dhe në rastet që gjyqtari të kërkojë të largohet nga çështja apo të bësh kërkesë referuar në 37 për përjashtimin e gjyqtarit. Po kështu nuk konstatohen raste të lidhje fisnore apo lidhje të tjera të pjesëmarrë në gjykim apo të vjet ndyshim pranshmëria e tij dhe pranshmëria e tij që vjet ndyshim për shkaqe të tjera. Ky pretendim munduan të argumentojnë kërkuesit në lidhje me gjyqtarin zotin Gent Ibrahimi, duke pretenduar se ai ka marrë pjesë në një memorandum ku pjesë ka qenë dhe një fondacioni për cilin është nuk është fare pjesë e gjykimit ai fondacion, por që gjyqtari Gent Ibrahimi ka marrë pjesë në shkrim të memorandumit vetëm që është objekt i kësaj kërkese, nuk ka lidhje fare me të kërkesën. Ushtrimi i funksionit të gjyqtarit ka qenë për shkak të pozicionit dhe detyrat që ka pasur, por në atë kursesi nuk është fakt dhe argument për të vërtetuar pranshmërinë apo mungesën e objektivitetit të gjyqtarit në gjykimin e kësaj çështje. Pra, duke konsideruar që kërkesa e paraqitur nga pala kërkuese është në kundërshtim me nenën 37 dhe 36 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe e pambështetur dhe pa argumentuar në prova dhe fakte, kërkojmë rrëzimin e kësaj kërkese. Faleminderit. Këshilli i Ministrave. Në lidhje me kërkesën e paraqitur nga subjekti kërkues në këtë seancë, në lidhje me rrethanat e parashtruara nga ana e kërkuesit, vlerësojmë se kërkuesi pas ka qenë në dieni shumë kohë para iniciimit të këtij procesi kushtetues, ka zgjedhur të paraqesë rrethana në këtë fazë të shqyrtimit gjyqësor përpara administrimit të provave, foto të vëna si prova në dispozicion nuk kanë cilësinë e provës për të paraqitur në këtë gjykim kushtetues, gjithashtu aktet e tjera të përmendura si memorandume janë tek kufive të objektit të këtij shqyrtimi kushtetues, kështu në referim të nenit 36, nuk rezultojnë se nga ana e kërkuesit të paraqiten shkaqe të cilat mund të merren në konsiderat për të vënë në diskutim pranshmërinë e gjyqtarëve në këtë gjykim. Kërkojmë mospranimin e kësaj kërkese. Faleminderit. Avokati i popullit. Vetë pozicionin që ka zgjedhur institucioni i rend, pra Amicus Curia, ne nuk mund të shprehemi nëse kjo kërkesë do të pranohet apo refuzuar, por besojmë që gjykata në kohë të procesit tregut gjyqësor do ta shqyrtojë këtë kërkesë dhe do vendosë. Faleminderit. Faleminderit. Kontrolli i lartë i shtetit. Kërkesën e vënë nga kërkuesi lidhur me prerësimin e gjyqtarëve e lëmë në vlerësim të gjykatës. Faleminderit. Faleminderit. Fondacioni Menaxhim në Butrin. Zonja kryetare, ndërruar në parë fundi gjykus. Kërkesa natyrisht është një vazhdim me të gjithë përpjekjeve të palës kërkuese që me keqardhje e kemi vënë në rend që nga momentin e depozitimit dhe në komunikimin në gjykatë por në seancë gjyqësore për të shtyrë në seancë gjyqësore e cila në vlerësimin tonë, në eksperiencën tonë si profesionist të fushës në komunikimet që kemi pasur në gjykatën kushtetuese në studentën që ka krijuar këtë gjykatë, gjykimi duhet kishte përfunduar dhe gjykata duhet kishte dalë në vendim. Sot pala na vjen një kërkesë nëpërmjet avokatit përfaqësues duke na lidhur çështje për një kuptimi jo profesional të shkaqjeve të përjashtimit gjyqtarit. Zakonisht, këto nuk i shkojnë asë në gjukarë në shkallës parë, dole kërkesa për të jashtimit.
jo në një dyfim kushtetus. Dhe për më tepër, e ngrep argumentat e saj në sofizmat e së drejtës, të cilat nuk përputhen në asnjë rrethant fakti ligjor, dhe për më tepër në asnjë akt apo dokument që fala paraqiti në lidhje me atë rrethant që ka pretenduar. Nuk dua të zgjarrem shumë, por do doja që t'i kërkoj gjykatës që jo vetëm që na mos ta pranonte kërkesën, por të jetë një vendim sa më të shpejt në kuptimin e ndikimit kushtetues dhe ky gjykim për interesat e palës që unë përfaqësoj duhet të përfundojë sa më shpejt. Faleminderit. Faleminderit. Kemi kërkesa të tjera nga pjesëmarrësit në gjykim? Jo, vendi. Këshillë ministra? Nuk kemi. Jo. Nuk kemi. Fondacion? Jo. Mirë. Trupi i gjykuës tërhiqet për të marrë vendim lidhe me kërkesën, ora është 2:20, në orën 2. Heq vëmendjen për të mbajtur qetësinë në sallë dhe për të respektuar solemnitetin e seancës. Ju bëjmë dije se trupi gjykuas pasi shqyrtoi kërkesën për përjashtimin e gjyqtarëve pa praninë e tyre, vendosi një zëri si më poshtë. Për zotin Sandër Beci, rrëzimin e kërkesës për arsyet e mëposhtme. Sipas nenit 126 të kushtetutës dhe 36 të ligjit organik të gjykatës kushtetuese, nuk gjendet në asnjë nga rastet e parashikuara nga këto dispozita. Theksoj se sipas nenit 126 kushtetutës gjyqtari ka imunitet për vendimet e dhëna përveç rasteve kur ka vepruar për një interes vetjak apo është në kushtet e keqbesimit. Për zotin Genti Ibrahimi, kërkesa rrëzohet. Për vendimin e ndërmjetëm blejmë të gjithë argumentet si më sipër dhënë për zotin Beci. Ndërsa për shkakun tjetër të evidentuar nga kërkuesi u arrit në përfundimin se fotoja i përket ushtrimit të detyrës zyrtare dhe nuk u provua që marrëdhëniet e tyre të kenë pasur karakter tjetër që mund të lërë shkak për një anshmëri sipas nenit 36 gërma Q të ligjit organik. Për zonjën Holta Zaçaj, kërkesa rrëzohet. Për vendimin e ndërmjetën me të njëjtat argumenta si për zotin Beci dhe për zotin Ibrahimi. Gjithashtu kërkesa u gjetë pabazuar edhe për pretendimet e tjera të kërkuesit, pasi edhe nëse ka pasur ndonjë lapsus, ka qenë për shkak të tej zgjatjes së seancës, e cila zgjati për rreth 8 orë dhe kompleksitetit të saj. Ndërkohë, çdo veprim ndërmarr nga ajo është bërë në kuadrin e menaxhimit të seancës gjyqësore. Vazhdojmë me seancën. Atëherë, në lidhje me administrimin e provave, kërkuesi në lidhje me administrim dhe prova, ne kishim një kërkes të cilën donim ta shpenim kur të vinte trupa gjyqësore me gjithë antarët ose jo, nëse mundet ta lidhjet me objektin e kërkimit, nëse mundet ta thot avokate. Po, nderuar. Faleminderit, të nderuar kryetare, të nderuar antarët të trupës gjyqësore. Në vijim të shqyrtimit të çështjes kushtetuese të investuar me kërkesën tonë me objekt të shfuqizimin e ligjit nr. 50/2022 për miratimin e marrëveshjes për administrimin në zonë, në zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit, ndërmjet Ministrisë Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit, si të papajtueshëm me kushtetutën, me Konventin e Parisit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore botërore, dhe me Kartën Evropiane të Autonomisë Vendore, ne 1/5 deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, në cilësinë e panës kërkuese në këtë gjykim, sikurse kemi deklaruar në seancën plenare të datës 4/8/2023, mbështetur në nenin 43 fraksion B2 të ligjit nr. 8577 datë 10/10/2020 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, si dhe nenin 30 të rregullores për procedurat e gjykatës kushtetuese,
thuat që kërkuesi në çdo fazë të procesit, deri në marrjen e vendimit nga gjykata kushtetuese, mund të kërkojë me shkrim paksimin dhe shtimin e objektit të kërkimit ose heqjen e dorëve kërkesa, parashtrojmë kërkesën tonë si më poshtë. 1. Kërkuesi shton në mbështetje apo argumentim të objektit të kërkimit edhe Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut, si dhe jurisprudencën e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, lidhur me këto parime të përmbledhura dhe të parafrazuara si më poshtë. 1. Mbrojtja e trashëgimisë kulturore përbën objektiv legjitim të shtetit. 2. Lehtësimi nga ana e shtetit të së drejtës së publikut për qasjet e gjerë në trashëgiminë universale. 3. Gjykata Evropiane të drejtave të njeriut nuk respekton gjykimin e ligjvënësit, kur ai është haptazi pa themel të arsyeshëm, manifestly without reasonable foundation, në original. 4. Ruajtja apo konservimi i trashëgimisë kulturore kanë si qëllim ruajtjen e rrënjëve historike, kulturore dhe artistike të rajonit dhe banorëve të tij, dhe ato përbëjnë një vlerë themelore mbrojtja dhe nxitja e të cilës është detyrë, ose sikur se thuhet në original it is incumbent on, e autoriteteve publike. Pra, objekti i kërkimit duke përfshirë edhe këto shtesa bëhet shfuqizimin e ligjit nr. 50 fraksion 2022 për miratimin e marrëveshjes për administrimin e në zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë parkut kombëtar të Butrindit, në ndërmjet Ministrisë Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrindit, si të papajtueshëm me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, me Konventën e Parisit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore botërore të ratifikuar nga Shqipëria në datë 10 korrik 1989 në Vijnë Konventa Parisit, me Kartën Evropiane të Autonomisë Vendore, me Konventën Evropiane për të drejtët njeriut, si dhe jurisprudencën e Gjykatës Evropiane për të drejtët njeriut, si dhe pezullimin e një njëherëshëm të zbatimit të ligjit nr. 50, fraksion 2022, për miratimin e marrëveshjes për administrimin në zonave të trashëgimisë kulturore dhe peizazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të Butrindit, ndërmjet Ministrisë Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrindit, derisa të shqyrtohet çështja dhe vendimi përfundimtar i gjykatës kushtetuese të hyjë në fuqi. Riktheksojmë edhe njëherë se parashikimet e nenëve 4, 5, 6, 17, 29 të Konventës së Parisit parashikojnë qartë, bindshëm dhe pa asnjë ekuivok që ky akt i rëndësishëm ndërkombëtar përcakton se posedimi, kontroli, menaxhimi, administrimi, përdorimi, raportimi për gjendjen e këtyre pasurive të trashëgimisë botërore me vlera të jashtëzakonshme universale, të shpallura e të marra në mbrojtje nga konventa, janë detyrime parësore të shtetit pal, në këtë rast të shtetit shqiptar, nuk mund të kalojnë apo nën kontraktojnë tek ndonjë entitet tjetër apo fondacion pa pasur aty shtetit paketën kontrolluese. 2. Kërkuesi shton si mbështetje edhe argumentim të objektit të kërkimit lidhur me papajtueshmërinë e ligjit nr. 50/2022 edhe marrëveshjes pjesë integrale të tij me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, edhe sa i takon ushtrim të funksionit të dy fish të ministrit të përgjegjës për kulturën dhe kryetarës së bordit të drejtorëve të një fondacioni privat FMB, gjithsesi organizator fitimprurëse, si konflikti pasër interesi dhe cenimi integritetit të funksionarit publik në shkelje të nenit 6.1 të Kushtetutës. 3. Kërkuesi shton në mbështetje e argumentim të objektit të kërkimit edhe nenin 121 të kushtetutës për marrëveshjet ndërkombëtare dhe procedurat për ratifikimin dhe denoncimin e tyre. 4. Kërkuesi shton në mbështetje e argumentim të objektit të kërkimit edhe nenin 11 të kushtetutës së Shqipërisë lidhur me shkeljen e parimit të lirisë së veprimtarisë ekonomike. Pala kërkuese do t'i argumentoj këto argumente të shtuara përgjatë kësaj seance dhe apo në vijim në seancën e radhës përmes parashtrimeve shtesë me shkrim dhe debati gjyqësor. Ju faleminderit. Faleminderit. Japim fjalën subjektëve interesuar kuvendit në lidhje me kërkesën. Sua e nderuar zonja kryetare, ne vetëm punojmë me kërkesën për shtesën e objektit të kërkimit drejtuar gjykatës kushtetuese, por krahas kërkesat të tjera të pasuruar në objektin kur është depozituar kërkesa në gjykatë kushtetuese, kërkon të shtohet edhe papajtueshmërinë me Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, me Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut, në kundërshtim me nenin 121 kushtetuese ose kundërshtim me nenin 110 kushtetuese. Por, gjykoj që një kërkesë e tillë, e cila është pa shoqëruar me argumenta se ku qëndron ky kundërshtim mbi bazën e cilave subjektet, palët të interesuara, si që shkurëndi, apo palët e tjera të përgjigjen në argumenta dhe parashtimet e tyre, gjykoj që nuk duhet të vlerësohet një pikata kushtetuese, por të përfshirë si shtesë
objektiv, pavarësisht se neni 23 pika b, parashikon që 23 b dëja parashikon që palët në paraqesin kërkesa. Po kërkesa unë paraqes që kundështoj gjithë nenet e kushtetutës, por ato nuk janë të argumentuara se cilat janë arsye dhe shkaqe që i bëjnë ato të bien desh, mendoj që nuk qëndron. Faleminderit, Këshilli Ministrave. Në këtë fazë të shqyrtimit gjyqësor, kërkojmë mospranimin e kërkesës për shtim objekti, sa i takon me sa referoj kërkesës për pezullimin e gjykimit, më falni, për pezullimin e zbatimit të ligjit objekt shqyrtimit, kërkojmë vëzimin e kësaj kërkese, nuk paraqitim ndonjë argument, thjesht përmendi fjalinë në nivel deklarativ, se cila është dhe në këto kushte që nga momenti paraqitjes së kërkesës deri në këtë rast nuk kemi ndonjë shkak apo rrethant të re për cilën gjykata mund të vendosë pezullimin e zbatimit të ligjit objekt shqyrtimi. Kryesisht edhe pretendimet e tjera të ngritura janë në të njëjtën linjë me argumente apo në kuadrin e parashtrimeve shtesë të paraqitura nga kërkuesi në këtë gjykim. Në këto kushte kërkojmë vëzimin e kërkesës për shtimin e objektit. Faleminderit. Avokati popullit. Për vetë pozicionin që kemi zgjedhur, ne nuk mund të shprehemi për pranimin ose rrëzimin, por i lutem gjykatës pas përfundimit të seancës, qoftë kërkesa që u bë për përshtimin e gjyqtarëve, qoftë kjo kërkesë për shtimin e objektit, pa disë nëpërmjet sekretarisë na vjen dispozicion që të jenë pjesë e dosjes tonë. Faleminderit. Faleminderit. Kontrolli i lartë i shtetit? Lidhur me kërkesën e lëmë në vlerësim të gjykatës. Faleminderit. Fondacioni për menaxhimin e Butrindit? Mendojmë që kërkesa duhet të rrëzohet. E përsërisim që është në vazhdim e kërkuesit për zvaritur këtë gjykim kushtetues, lidhur me atë që kërkuesi e quan si një shtim të kërkimit të tij kushtetues, nuk shohim ndonjë risi për e, për aq sa dëgjuam. Kërkuesi ka zgjedhur si bazë ligjore në kërkesën e tij fillestare në gjykatë kushtetuese të gjitha ato pretendime që ai konsideron antikushtetuese dhe që i ripërsëriti, e theksoj, i ripërsëriti gjatë kërkesës së tij. Nuk pash ndonjë risi të re që mund të përbënte një kërkim të ri brenda të njëjtit shkak ligjor. Shkaku është i njëjtë, natyra e gjykimit është e njëjtë, kushtetuta mund të përmendet në të gjithë dispozitat e saj. I takon gjykatës që të vlerësoj bazën ligjore në lidhje me kërkimin. Prandaj nuk shoh ndonjë risi në këtë. E vetëm nga risi që kërkuesi solli është shtimi i Konvencës Evropiane për drejtat e njerëzit. Ndërkohë që edhe këtu shpreh rezervat e mia në lidhje me argumentat që do jap për shkak se citimi i Konvencës Evropiane për drejtat e njerëzit nuk mund të përbëj një kërkim të ri kushtetues. Konventa, në bas sistemit që ka zgjedhur legjislacioni jonë i brendshëm, të sistemit të inkorporimit të konventës në dispozitat kushtetuese, nuk mund të përbëjë në asnjë mënyrë një kërkim të ri ndryshe nga ato që kërkuesi ka paraqitur dhe ka parashtruar në kërkimin e tij fillestar, por edhe në sistemin e tij gjatë gjithë shpjegimeve, shtesave, provave që ka kërkuar e tjerë e tjerë në këtë gjykim. Kështu që e theksoj, gjykimi ka arritur një fazë që, siç e tha dhe ju zonja kryetare në administrimin e provave, unë mendoj që kërkesa pavarësisht se ka një karakter që duhet të shqyrtohet nga gjykatës dhe duhet të marrë një vendim gjykata, për gjitha këto argumenta që parashtrova duhet të rrëzohet si e pavazuar. Mirë, faleminderit. Trupi gjykuesit tërhiqet për vendim, kthehemi për një çare kore. Fillojmë seancën. Gjykata pasi shqyrtoi kërkesën,
e kërkusit në lidhje me kërkesë për shtesa e saktësim në objektin e kërkimit, vendosi e konsideron kërkesën si shtesë vetëm të bazës ligjore, brënda të njëtë objekt të kërkesës, si dhe si argumenta shtesë për sërit brënda të njëtë objekt dhe të njëtave shkaqe ligjore. Për të shkaqë, vazhdojmë gjykimin. Mirë, ftojmë kërkusin për konkluzionet përfundimtare. Të nderuar, ju ftojmë të vini këtu për konkluzionet përfundimtare. Ne kemi një kërkesë tjetër e nderuar zonja kryetare. Po, kemi një kërkesë tjetër. Mund të paraqesim? Ktu apo? E para, ne nuk kemi ende në konkluzionet përfundimtare, ne nuk kemi bërë prapësimet lidhur me parashtrimet që janë bërë radhë në seancën e kaluar, s'kemi paraqitur parashtrimet në debatin gjyqësor, por gjithsesi ne kemi një kërkesë të re që do ta parashtrojmë këtu përpara gjykatës përfshirtuese. Theksojmë këtu para në këtë moment theksojmë që ky nuk është gjykim i shkurtuar, por është gjykim kushtetues dhe kërkon gjithë kohën e nevojshme që i nevojitet të kësaj gjykate të nderuar. Kërkesë për shtyrjen e seancës në shpalljen e raportit të misionit përbashkët për Butrintin. Sikur se jeni në dinini, në këto momente po zhvillohet në Paris konferenca e përgjithshme e UNESCO-s dhe nga materiali që ju na sollët këtu, në përgjigjen që morët nga Komiteti Juridik i UNESCO-s, u tha aty që ai komitet nuk është i mandatuar dhe ne e vlerësojmë me seriozisht dhe shumë lart interesin e gjykatës për të marrë mendimin e atij organizmi të nderuar. Ai komitet përmendi gjithashtu këtë konferencë e zakonshme. Dhe duke patur parasysh se në shqyrtimin kushtetues të çështjes objekt shqyrtimi mungon një faktor thelbësor në formimin e mendimit të gjykatës dhe pikërisht qëndrimi i organizmave të UNESCO-s lidhur me modelin e pashëmbull të kontrollit, posedimit, menaxhimit dhe përdorimit të Butrintit nga një fondacion privat. Duke qenë se opinioni institucional i UNESCO-s duhet të jetë shprehur nga drejtoresha përgjithshme doktoresha Audrey Azoulay në takimin e saj me kryeministrin dhe me ministrin e kulturës në 15 shkurt 2023, për cilin ne ende nuk dim asgjë. Duke nënvizuar se edhe pas kërkesave të përsëritura të palës kërkuesëre, subjekti interesuar, Këshilli i Ministrave, ka refuzuar të vërë në dispozicion të shqyrtimit kushtetues dosjen apo proces verbal dhe këtyre takimeve, ndërkohë që gjykata kushtetuese e pat lënë në vendimin ndërmjetëm si mundësi materializimin e qëndrimeve institucionale që deri më sot nuk janë materializuar. Pra, duke theksuar se ky materializim i opinionit institucional të UNESCO të varet në shkallë të gjerë nga raporti i misionit të përbashkët të qendrës së trashëgimisë botërore të ICOMOS-it në Butrintin në tetor të vitit 2022, duke mbajtur shënim faktin se Komiteti Juridik i UNESCO-s nuk është i mandatuar, pra sikurse përmenda, për të dhënë opinione këshillimore për gjykatat kushtetuese të shteteve palë, siç del nga letra e datës 25 tetor të vitit 2023 e këtij komiteti, bazuar në nenin 29 të Konventës Parisit, për shtetet palë në këtë konvent, në raportet që ato paraqesin në konferencën e përgjithshme të UNESCO-s, kanë detyrimin që të japin informacion mbi dispozitat legislative dhe administrative që kanë miratuar, si dhe për veprimet e tjera që ato kanë ndërmarrë për zbatimin e kësaj konvente. Së bashku me ulësitë për vojë së fituar në këtë fushë, nenin 21.1, 29.1, raportet të cilat do t'i përcillen në vëmendje të Komitetit Trashëgimisë Botërore, nenin 29.2, i cili edhe i raporton për aktivitetet e veta në konferencën e përgjithshme nenin 29.3, e cila mbahet sot e kësaj dite, pra, nga data 7-23 nëndorë të vitit 2023, ko kjo që përkon me seancën plenare të pashikuar për sot. Bazuar në nenin 24-ra të ligjit nr. 8577, data 10 shkurt 2000, ndryshuar, si pas të cilit, gjykata mund të shty shqyrtimin e çështjes, nëse ajo e vlerëson të nevojshme marrjen e provave të tjera, apo hetimin e lëteshëm të çështjes, me besimin dhe pritshmërinë e arsyeshme se konferenca përgjithshme e UNESCO-s e mbajtur nga data 7-23 nëndorë të vitit 2023 do të qartësoj apo materializoj qëndrimet institucionale lidhur me modelin e pashëmbull të kontrollit, posedimit, menaxhimit dhe përdorimit të pasurisë të trashëgimisë botërore të Butrintit të imponuar nga ligji 50/2022 objekt shqyrtimi. Ne si palkërkuese parashtojmë kërkesën për shtyrjen e shqyrtimit të çështjes të paktën deri në përfundimin e punimeve të konferencës së përgjithshme të UNESCO-s,
ose deri në shpalljen e raportit të misionit të përbashkët WHC i Komos për Butrintin të tetorit 2022. Me besimin se kjo kërkesë do të shqyrtohet dhe çmohet me seriozitet dhe pozitivisht nga trupa e nderuar gjyqësore, ju falenderoj. Për ta shtuar vetëm një fjalë, është me rëndësi për trupën gjykuese që ne më pas mos të gjendemi përpara faktit të një vendimare e cila do qoftë ajo dhe të shpallje së një raporti i cili ofron prova qoftë shtesë në mbështetje tuaja, por qoftë prova që do të ishte edhe më keq akoma të ishin në kundërshtimin e asaj që është marrë në vendimarën gjykatën kushtetuese. Dhe ndaj vjen edhe kjo kërkesë e argumentuar nga avokatët që ne të kemi mundësi, duke qenë se gjatë gjithë këtij procesi, pavarësisht edhe dëshirës mirë të trupës gjykuese me vendime ndërmjetme për të detyruar palën Këshilli i Ministrave, nga ana tjetër për të kërkuar mendim UNESCO-s, pra ju e keni shprehur gatishmërinë tuaj gjatë gjithë procesit, ka qenë e pamundur që ne ta merrnim këtë informacion. Dhe ju po ta keni parë edhe në kthimin e përgjigjeve me shkrim nga Këshilli i Ministrave, janë pikërisht pyetjet të cilat citohen me numër të cilat mendojnë që nuk duhet t'i përgjigjen dhe që nuk i përgjigjen. Pavarësisht se dua ta theksoj dhe e mbylla se kryetaria e gjykatës në mënyrë të vazhdueshme ju ka thënë që ju lutem silleni me shkrim këtë përgjigje palës Këshillit të Ministrave dhe është injoruar për këtë fakt. Dhe ndaj raporti bëhet i rëndësishëm edhe në përputhje të vendimarrjeve dhe të kërkesave të veprimeve që ka bërë trupi gjykues deri në këtë momente dhe kërkesave tona si kërkues. Faleminderit. Faleminderit. Pra jemi përpara një kërkese për marrjen e një prove të re, e cila kërkon shtyrjen e seancës. Mendimin tuaj kuvendi Shqipërisë. Të nderuar kryetari i gjykatës, në unjon dhe me kërkesën tjetër të bërë nga pala kërkuese në lidhje për shtyrjen e seancës me pretendimin se në datat 7 dhe 23 nëntor të 2023 mblidhet konferenca e përgjithshme UNESCO-s, e cila ku shtetet antare bëjnë deklarime në lidhje me detyrimet që rrjedhin nga pjesëmarrja e tyre në këtë organizat, dhe në këto kushte pretendimi i palës është që sa kohë që nuk ka një raport të UNESCO-s, të konferencës përgjithshme të UNESCO-s, gjykata duhet të shtyjë. Ky pretendim mendoj se nuk qëndron për faktin se tani gjykata ka administruar gjithë aktet, gjithë provat, ka administruar edhe kërkesën drejtuar për cilën e shprehur, drejtuar komitetit të juridik të UNESCO-s, të cilët u shprehën që nuk mund të japin përgjigje në kuadër të amikus kjura në lidhje me çështjen objekt shqyrtimi, dhe paraqitja e për kuvendin, paraqitja e parashtrimeve dhe konkluzion përfundimtare për çështjen nuk cënon pikërisht që gjykata kushtetuese, para se të shprehet në vendimin e saj përfundimtar, mund të njihet edhe me qëndrimin, në qoftë se UNESCO-ja, një konferencë e përgjithshme, do ta ketë objekt shqyrtimi të çështjen e Butrintit. Se ne sa kohë që nuk dimë që do jetë objekt i shqyrtimit kjo në konferencën e përgjithshme të UNESCO-s, nuk mund të pretendojmë shtyrjen e saj për të pritur nëse do ketë konkluzion edhe për rastin e Butrintit apo jo. Çështja për cilën jemi objekt gjykimi. Planin për vazhdimin e gjykimit. Faleminderit. Këshilli i Ministrave. Në lidhje me kërkesën e paraqitur nga kërkuesi, kërkoj mospranimin e saj nga ana e gjykatës. Ashtu edhe siç kemi parashtruar edhe më parë në lidhje me pretendimet e ngritura nga kërkuesi mbi aspektet formale të ligjit, mbi mungesën e raporteve dhe komunikimeve me UNESCO-n, edhe kjo provë nuk do të përbënte një shkak për shtyrjen e seancës, apo të gjitha këto pretendime, ashtu siç kemi argumentuar, nuk lidhen në fakt me parashikimet kushtetuese mbi aspektet formale të ligjit, të parashikuar në 81 deri në 85 të kushtetutës. Ashtu siç kemi argumentuar më parë, UNESCO veti ka gjithë mekanizmat monitorues për secilin shtet antar. Në këto kushte vlerësojmë që paraqitja e një prove të tillë nuk do të shërbente gjykimit kushtetues, por vetëm do të zvarriste këtë proces gjyqësor. Faleminderit, avokati popullit. Faleminderit, pozicioni që ka zgjedhur institucioni në amikus kurja nuk në lejon që të japim opinion për të tilla kërkesa. Faleminderit. Kontrolli i lartë i shtetit. Edhe për këtë kërkesë nga ana e kërkuesit, e lëmë në vlerësim të gjykatës. Faleminderit. Faleminderit.
Fondacione për menaxhimin e Butrintit. Jemi detyruar të rithaksojmë që strategjia e kërkusit është shtyrja e këtij gjykimi. Do t'i bëja thirrje nderuar avokatëve që nëse kanë kërkesa të tjera, t'i bëjnë në listë ato kërkesa që tim mbledhin mendje njëri mirë. Jo bëj kërkesë, shurto kërkesë, nuk ka ekonomi fare gjyqësore, s'ka etik gjykimi profesional nga kjo pikpamje. Megjithatë, do shprehem në lidhje me kërkesën. Kërkesa nuk qëndron dhe duhet të rrëzuar për këto arsye. Kërkuesi ka sjellë gjykim kushtetues për përputhshmërinë e normës ligjore e ligjit konkret me komentin. Dhe komenta është e qartë në ato që kërkuesi mendon ose pretendon që është kërkuar koment. Organet e komentës që prodhojnë raporte nuk janë domosdoshmëri që mund të përbëjnë efekt prove në parim për gjykatën, edhe nëse ato prodhojnë një rast konkret. Në dijenin ton, pavarësisht se kërkuesi artikuloi në mënyrën e tij, në agjendën e punës së konferencës komentet nuk përmendet fare Butrint. Po nëse do përmendet, nuk është problem i gjykimit kushtetues. Kemi përballë një kërkesë, ka shprehur një pretendim në lidhje me pakushtetueshmërinë, me normën e komentës, me normat e kushtetutës, dhe gjykimi duhet eci, mendoj, në këtë drejtim. Prandaj është një strategji që kërkuesi përdor vetëm ta zvaritë gjykimin. Gjykimi ka vlerën e vet ku mbaron brenda një kohe sa më të shkurtër, sidomos gjykimi kushtetues dhe interesat e klientit tim cënohen nga zvaritja e gjykimit të tij. Faleminderit atëherë. Trupa do të rihiqet për vendim në lidhje me këtë kërkesë. Kthehemi për çfarë kohë. Gjykata mori vendim. Mbylljen e hetimit gjyqësor dhe administrimin e provave siç janë dorëzuar, përveç atyre që janë refuzuar se të tilla me vendim të ndërmjetëm. 2. Pranimin e kërkesës për shtyrjen e seancës në datë 30 nëntor ora 14 për të paraqitur konkluzionet përfundimtare. Nëse deri në atë kohë ka dalë raporti për cilin keni pretendime, pra kërkuesi ka pretendime, ta paraqesi dhe mund ta bërë prezant në seancën e sipërmendur. Për sot gjykimi mbaroi, faleminderit.